gjithve dhe mirë se erdhët në suare. Si që shikoni të dashurit e mi, unë në dorë kam një gotë verë, si çdo emision, prandaj gëzuar. Sot, studio ime do t'jetë mbushur plote për plot me të rinj, sepse do të trajtojmë një temë mjaft interesante, e do të flasim për bullizmin. Zhvendosemi tek paneli i të ftuarve, me mua sot në studio do të jenë tre djemë mjaft interesant. Ata janë të talentuar, simpatik, pse jo edhe trendy. Mirëmbrëma, çuna, mirë se erdhët, mund të prezantoheni. Përshëndetje, unë jam Lenci i parë në tabelë të nderit. Sa i mirë. Unë jam Floshi i parë në tabelë të sherrit. Unë jam Katri. Ku pive ti, më lele? Ja, paske fut tre pompa, ha? Tre pompa, unë boj zët me i dorë. E duke pasur parasysh moshën tuaj, baristi sigurisht ju ka pregatitur nga një koktejl analkolik. Nuk mund të pini të verë, kështu që duke biseduar për bullizmin, ju mund të shijoni. Atër duke pas parasysh baristin, i kam dredhi të ke barë. Na ke se barë akimo mirë, se lonë kruta, se shka rusi botë, po, hajtë po. Koktejl me ananas, i preferuar e imë. Mirë, që na hymë direkt në temë, qëfar është bullizmi konkretisht? Me leje! Po, Floshe. Bullizmi është periuda që vëdimit bualit me lopën. Jo, më dakord me ty, po dhe me farveni. Se pasaj s'bres nga i kombinatit, më rëtiron e re. Atëherë, bullizmi është kërshan shokën apo shoqen? Të lumët. Po, a jeni ndirë në njërë të bullizuar konkretisht? Po, kërë më shantë. Kërë shantë më jale? Po, së bërë, e, o, i sekonë, i sekonë. O, cuna, i ljusë të një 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 të n O bollo, mos e vrit me jenë, se televizorit djerë më dobet kër e kemi ekran të hollë. Mirë, qëna, jeni bullizuar, ndonjëherë ju nga seksi i kundërt, në rrasë se po, si i qysh e tek konkretisht? Ka pasë rraste, kështu, po e këna morë me sportivitet, këna duj letra, këna bostër vidje, se qëna të ri, që do bojmë, të këna shnedhin. Ajo është kryesorja. Mirë, kam informacione se juve ju kam përjashtuar nga shkolla, e kjo shkak ka qënë sepse ti ke nga cmuar zyshën. E vërtet është kjo? Iii, sa turp! Respekte! Respekte! Nuk është se e kom nga cmu. E nga fërku i qika të ke laboratori. O ishte 6-10 gjimnasë që do bosë, do kërkosh për gru. Interesante ta mendosh, nuk e kisha menduar ndo njerë. Kurse unë i kam e nunja të gjona me zyshën kandidatë. Po ti 26 vjeqë dhe ja koma në gjimnaz, e paska njës fak me vënes në duket. Ja, më përsu më zitu, se gjonat e mira bojë në vashë, që që. Kena shnerë. E, për shnetin tatë, lale. Zuar. Je, shemull suksesi për gjithë. Respekt. Edhe unë japë fjallën sotë, që do e maroj gjimnazin 20 vjeqë, që të bojmë shok klasë me qunin tim. Gëzuar. Bashkë me qunin, se nuk merë një për mbesa, bojnë në gjithë një familje atje, në klasë. E me që jemi tek shkolla, më dollët në temë, si e keni mardhënje me libra? Aha, unë i kam shumë qek, i përpi. Pra në qek e kashti më, nga që i hake. Unë për vete nuk i prek me dorë, se s'du të shnoshëm. Po ju? Mu më përqenë romanet. Ah, interesante. Edhe sa më trash. Që? Se i ve aty ke bordura që mos stofesh, kurullesh. Ose, kur do me vip makinën trotuar, e merë but. Shumë mirë. Pyetja radhës është për Floshin. Floshi, a mendon ti se hashashi është problem i rinisë së sotme? Po, konkretisht. Është privilegjë më për mu, që për i përgjigjëm kësaj pytje, se unë personalisht
Nezi të ekë në mëngjes, t'jem i qetë, t'jem pas stres. E pi për qef, nuk e kam ves. Kur ma japin, them veç, yes! E, edhe pastaja, a la katu stronco. Pra, e shikoni që është problem? Në po. Nuk është problem fare. E gje kur dush. Edhe ku dush, madje. E gje, a sha, si e? A sha, ti ke gjasja? O qa për shumë? O qa për shumë? E bërë! Se mi edhe laj. E si e shikoni të ardhmen tuaj me që jemi live? Si shikon të ardhmen ti? Ti si shef të ardhmen ti? Po ti si shef të ardhmen? Të ardhmen? Unë e shof si pedagog. Shumë mirë. Faleminderit. Të ardhmen unë e shof me lymin, me çunat, gjithë me makina shtrenda, të kena nga i pallat, po bitë gjitha, kena shnedin. Kurse... Amin të lumë të goja. E ardhmja ime është që t'jetojnë në luks, se din gjithë që jam... Pa buks. Amin të lumë të goja, ishala po bëhet a i mua beti, dash zoti. Mirë, një mesaj sensibilizues për të rinjtë sotëm? Po, e kena i mesaj, ku të javim që është ajo kamera? Që... Te pika e kuqe. Po, për gjitha ta që e pinë duanin, mos e fut një mrena se bot domë. Respekt. Tamon. Pijeni me Terezi, edhe kena shnerin. Kurse unë për vete, ditë re unë dëre vjetër, leku letër, leku letër, leku letër. Kurse unë them, që mos lejoni askënd në jetën tuaj që t'i prishi ëndrat për të ardhmen. Që... Se jemi edhe live. E pra, të dashur miqi, që kjo ishte suare edhe për mbrëmjen e sotme. E bashk, natën e mirë dhe miropafshim. Quna.